Kryeministri Salibe Risha ka ftuar sipërmarrësit amerikanë të investojnë në Shqipëri, duke garantuar ata se do të gjejnë një mjedis miqësor për investimet dhe projektet e tyre do të jenë një histori suksesi. Kryeministri përshëndeti punimet e forumit të parë të investimeve Shteteve të Bashkuara të Amerikës Shqipëri, që u zhvillua të hënën në New York, ku përpara përfaqësuesve të 100 kompanive dhe sipërmarrjeve amerikane prezantoi potencialet e vendit si dhe reformat ekonomike të ndërmarra vitet e fundit, fal të cilave investimet të huaja direkte vitin e kaluar u rritën me rreth 3 herë më shumë se në vitin 2006. 18 years ago, my country was the only one in Europe who is banned for investment by constitution. 18 vjet më parë, vendi im ishte i vetmi vend në Europë ku investimet e huaja direkte ishin të ndaluara me kushtetut. Këtë vit, Shqipëria është i vetmi vend në Europën juglindore me një rritje të qartë, kristal në investimet e huaja direkte. Për vendin dhe kombin tim, investimet e huaja direkte janë të një rëndësie të madhe për të kapur kohën që tmerrsisht kemi humbur. Unë erdha sot këtu për t'ju takuar e për t'ju ftuar me një ndjenjë të vërtet përgjësie dhe optimizmi, sepse vendi im gjatë këtyre viteve ka krijuar një mjedis shumë miqësor për ju, për investitorët nga e gjithë bota. Forumi për investimet i pari këtij lloji që mbahet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u prit me interes nga përfaqësuesit e 100 kompanive dhe grupeve financiare amerikane. Një pjesë e tyre kanë prezantuar dhe projekte konkrete që pritet i paraqesin në Shqipëri, ndër kompanitë dhe grupet financiare më të mëdha të pranishme si Google, Coca-Cola, kompania minerare Alcoa, American Express që ofron shërbime financiare, Bechtel, kompania e sigurimeve dhe shërbime financiare Chartis, UBS, Patton Box, Marriott Group, Behre Dolber dhe Morgan Stanley. Prania këtu është dëshmi e një interesi të tyre për potencialet e mëdha që ofron sot Shqipëria për investorët amerikanë dhe të gjitha vendeve. Është një dëshmi e vullnetit që ata kanë për të shqyrtuar të gjitha këto mundësi. Shqipëria ka fushat e veta të mëdha, si që janë energjia, turizmi, minjerat, arsimi. Por sugjerimi im është aty ku ata gjejnë përfitimin më të madh. Kryeministri Berisha ndodhet në New York për të marrë pjesë në sesionin e 66 të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, së cili do t'i adresohet me një fjalë në seancë plenare. Në agjendën e kryeministrit parashikohen takime me homolog, ndërsa do të marrë pjesë në forume dhe takime të ndryshme.